Dyshohet se edhe seksi që kanë dashur të përfitojnë në radhët e gjata të krijuara për pagesën e mëngjesit. Në kanë ndurë vetë qytetarët që kanë qenë në rrafje prej orëve të para të mëngjesit. Ata janë revoltuar nga kalimi i personave të caktuar për mes sekserve dhe e kanë kërkuar policisë për lëvy. Ndërkohë, qindra persona vazhdo një presin para zyrave të pashërre për lidur marveshe në cila ju falë lëkure 80% të kamarhonesave. Konsumatorët kërkojnë në shtyre në Arafatit që s'ka do në kundë të këmuaj. 5 ditë u bënë sot. Le të shtyre në një muaj, në vim t'i pagojmë. Ja, për pika të tjera. E të pagojë, të shtuat a fati që të më shpërin të pagojë, që për daj vapë një apin me shtesë. Tre ditë sot, tre ditë, ditë për ditë këshu ka qenë, të treja ditët. Pse ki ardhë në korë që po të pysë për të pagojë dhe pse se pagojë në vazhdu? E po këtë të prapambeturat që ti pagojë në korë që në thaju atje që kam pagojë. Problemi i radhëve të gjata është vënëre për fuajse në të gjitha zyrat e operatorit të shpëndarjes e energjisë elektrike në vend.